إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فلندريمت لفدريمت أذريمت حمدي شوف ذتم الله عز وجل درسا صلوات دي سلامة برزمرتا يدرغم شمالترس محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit, Allah na bëj prej tyre. Amin. Vëllezër të dashur besimtar, në hutbet ligjëratat e ditave xhumaja në disa javë të kaluara, ne shpjeguam rreth librit mbi pastërtinë. Ndërsa nga sot në hutbet ligjëratat e xhumas në vazhdim do tjetë një zinxhir ligjëratash që kanë të bëjnë me librin e namazit. Faljes namazit i paraprin ezani, që është një thirrje që lajmëron hyrjen e kohës një namazit të caktuar, dhe ikameti është një thirrje që e themi para namazeve fars, që është obligim për meshkujt e umetit Muhammedit a.s. dhe nuk është për femrat e umetit e Muhammedit a.s. Pra i kametin obligohen vetëm burat, ndërsa gratë nuk e thuan fare hiq. Ezani qëtash është një vepër jashtëzakonisht e shpërblirë, e dashur dhe e çmuar nga Allahu Gjelleshanuhu. Që ne ta kuptojmë se vërtet është jashtëzakonisht i rëndësishëm ezani dhe muezinët, sa që dietarët musliman kanë debat mes tyre se a është më e vlerëshme te Allahu, më e shpërblirë te Allahu Gjelleshanuhu të jesh imam, ose të jesh muezin. Sa që në bazë të argumenteve, një grup i madh i dietarëve e kanë mendimin se të qenurit muezin në xhami është shumë më e vlefshme të Allahu Gjelleshanuhu se të qenurit imam. Pra vetëm këtë debat na mjafton që ne të lëviz diçka në zemrën tonë që të kuptojmë rëndësinë dhe vlerën e të qenurit muezin. Ndër vlerat e veçanta qëtash që e kanë muezinët është që të tillët në botën tjetër do ta kenë qafën më të gjatë se i gjithë ummeti. Qafën më të gjatë. Qërë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? El muezzinun atwalu nasi anaka yawm al-qiyamah. Muezinët në ditën e gjykimit do t'i kenë qafët më të gjata. Çfarë nën kuptoj me qafën më të gjatë? Ne e dim se kur të dalim para Allahut Gjelleshanuhu, në bazë të veprave tona të këqija, do të kemi ne djersë përvëllues, që do të na fillojnë nga poshtë dhe do të ngriten nalt në bazë të veprave tona të liga. Do të keq nga të tillët, të cilët edhe do të arrin deri në qafët e tyre sa që do të fillojnë të mbyten. Do të shpëtojnë nga kjo muezinët sa ata do të kenë qafën më të gjatë në botën tjetër. Ezani dhe muezinët kanë vlera jashtëzakonisht të shumta të Allahu Gjelleshanu. Për arsye të kohës, unë vetëm do t'i numëroj disa prej tyre, po nuk i përmendi argumentet për ato vlera. Muezinët e kanë sevapin vlerën e të gjithë atyre që e falin namazin pas thirrjes së tyre. Sa sevap barin falësit e namazit që e dëgjojnë atë ezan, aq ka edhe vetë muezini që i thirrë për në namaz.
Për çdo ezan të thirrur i shkruhen 60 të mira, ndërsa për çdo ikamet i shkruhen 30 të mira. Për muezinët do të dëshmojnë në botën tjetër gjithçka që është e gjallë dhe e ngurtë. Edhe njerëzit, edhe xhinët, edhe gurët, edhe drut, aq sa e kanë dëgjuar zërin e tij. Ndërsa për ata vëllezër që falen në shtëpi, çash, që falen në shtëpi dhe nuk kanë dëgjuar ezan, për ata nuk është obligim të thirin ezan, nuk është obligim. Po nëse duan ta marrin sevapin e ezanit, nëse e thirin është më mirë. Bile, duhet edhe djemt dhe niprit ti marrin dhe ta thirin zbashku dhe ti ushtrojnë zbashku në shtëpi thirjen e ezanit. Po ashtu nga çështjet që kanë të bëjë me ezanin dhe muezinet është që muezini duhet ta shqiptoj mirë ezanin dhe të mundohet që ta bëj zërin e tij edhe më të bukur. Lusim Allahun Gjellëshanu me emrat e ti të bukur dhe cilësit e tia të larta, të në bëj neve, të bëj fëmijët tonë dhe mbarë besimtarët musliman nga ata të cilët e falin namazin regullisht në kohën e ti dhe që arin kënësin Allahut Gjellëshanu. Amin. E kullu kohë li hadha, e staghfiru Allahe li, wa lekum, wa le gjemil muslimin e min kulli dhembë, fa staghfiru hu e tu bilej, inne hu e të wabur rahim, bëni istighfar Allahun Gjellëshanu.